Fela i shpërthen ndaj Berishës, mos u merr me familjen time, trego çfarë bën fëmijët e tu, sa ishe kryeministër. Nën kryetarja e kuvendit të Shqipërisë, Ermonela Felaj, ka debatuar me Sali Berishën në kuvend, duke i kërkuar që të mos merret më me familjen e të tjerve. Ajo ju drejtua Berishës duke thënë që duhet të tregoj se si janë shkolluar dhe çfarë bën fëmijët e ti në kohën që ai ishte kryeministër. Berisha, mos u merr me familjarët. Jeni bërë gjyetari më i shpifur i këtij vendi. U ulu dhe mos u merr me familjarët, me njerëz që kanë punën e tyre, jetën e tyre. Ulu dhe shiko fëmijët e tu dhe se si mbaruan shkollën e çfarë bën sa ishe ti kryeministër. Për atë jepu llogari popullit shqiptar dhe jo për gjë tjetër, ka thënë Felaj.